në këtë që unë kam kuptuar në këto 4 vite, po ju them që në përgjithësi, unë kam patur fazat e mia të pjekurisë. Kur ne kemi nisur këtë komunikim dhe kur unë kam nisur jo vetëm këndin e shpresës, por edhe organizimin e lëvizjes së re, unë kam qenë as më shumë dhe as më pak, por naivi më i madh i naivëve. Unë mendoja dhe besoja vërtet që me njerëzit çështja është fjala është fjalë dhe shtrëngimi i dorës është shtrëngim dore. Dhe kështu e nisa. Në këtë mënyrë, me fjala është fjalë dhe shtrëngimi i dorës është shtrëngim dore. Por ajo që kuptova ishte që në përgjithësi një pjesë e madhe, po shumë e madhe njerëzve, të paktën 90% e njerëzve me cilët më ka rastisur që të bashkëpunoj, apo të takoj, apo të bashkëveproj, 90% e njerëzve, unë kam parë që fjalën e kishin rërë dhe shtrëngimin e dorës e kishin kafshim gjarpri. Pra fjalën e kishin rërë dhe shtrëngimin e dorës e kishin kafshim gjarpri. Dhe pak nga pak, mu desh luft me vetë vetën, por dhe luft këtu në rrjetet sociale, edhe luft me gjithë grupin, komunitetin që kemi patur, që unë ta pranoja këtë si një realitet që është për te i mundësive të mija për me e ndryshu. Nuk ka qenë e letë. Ju më keni parë që kam vuajtur shumë, kam vuajtur shumë sepse nuk e besoja dot si një realitet që unë nuk mundesha të ndryshoja. Luftoja dhe përpiqesha dhe kafshoja veten me dhënë të jo, nuk mund tjetë kështu, do e ndryshoj. Nuk mund tjetë kështu, do e ndryshoj. Por s'ka mundësi tjetë kështu, do e ndryshoj. Mbasi kaloj kjo fazë, unë mbrita në një fazë të re që mendova se fjala ishte urë, të paktën, mendova unë. Dhe e pash fjalën si urë, ku se cili bën gjysmën e udhës vetë. Dhe nga viti i shkuar, pra po themi nga vera e kaluar, e deri në këtë verë, dhe deri para një muaj të paktën, unë kam qenë një luft për të ndërtuar fjallën si urë me njerëzit. Dhe ju më keni parë që unë kam thënë, ej, hajde bëjmë se cili pjesën e vetë të udhës brënda kësaj ure. Se për flasë shumë sincerisht, se s'kam ko për të humbur me prallë. Për flasë shumë sincerisht. Unë e kam parë fjallën si urë dhe jam përpjekur të bëj gjithmonë udhën time drejt jush. Duke menduar që njerëzit që ndjekin aty tej do bënin pjesën e tyre të udhës, pra unë madje unë shpeshherë kam ecur deri tek ana tjetër e urës me fjalën time, me shpresën dhe besimin se dikush do mpyste, do mpriste tek ana tjetër e urës fjalës. Por as kjo nuk funksionoi.
Tani unë kam një muaj. Kam një muaj. Që kam ndryshuar gjithën këtë. E dini çfarë kam unë tani i fjalën? A e dini çfarë kam unë tani fjalën? Unë fjalën tani e kam klithpën e shpirtit tim. Pra se kam më për ju. E doni shqip? Fjala ime tani është klithma e shpirtit tim. Ndash besoni, ndash mos e besoni, ndash kuptoheni, ndash mos e kuptoni, ndash mirëpriteni, ndash mos e mirëpriteni, nuk më plas fare. Unë fjalën tani e kam klithmën e shpirtit tim. E përderisa është klithma e shpirtit tim, ta dini që s'ka më lidhje fare me ju. Kur unë hyj dhe flas tani këtë jetutje, unë klithmën e shpirtit tim e lëshoj në eter. Me gjithë lirin time dhe me gjithë dashurin time dhe përkushtimin tim, që nëse ka njerëz aty që janë shpirt lirë dhe shpirt pastër, mendje pastër dhe qëllim mbar, e rrokin klithmën e shpirtit dhe thonë prit pak se kam edhe unë klithmën e shpirtit tim. Nëse jo, nuk ka problem. Nëse jo, nuk ka probleme, dini pse. Të gjithë juve, përfshirë dhe mua, jemi me datë skadence. Jemi të gjithë me datë skadence. Të gjithëve do ju trokas doktor vdekja. Të gjithëve do ju trokas doktor vdekja. Të gjithë do shkoni aty për nga ku nuk shpëton do të askush pashkuar. Përfshirë dhe mua. E përrjedhoj, duke qenë se të gjithë na pret doktor vdekja, dëgjomni me vëmendje. Në këtë jetë, unë nuk do jetoj për asnjërin për jush përveç se për fëmijët e mi. Nuk do jetoj për asnjërin për jush përveç se për ndërgjegjen time. Dhe e kuptoni apo se kuptoni ju, e mbështesni apo se mbështesni ju këtë gjë. Është një gjë që ju intereson apo s'ju intereson juve? Mua nuk më plas fare mu. Kur të na vdi doktor vdekja, t'jeni të sigurt që asnjëri prej jush e asun nuk do mendoj më për njëri tjetrin dhe për çfarë menduam ne për njëri tjetrin në këtë moment apo në një moment tjetër. Se po me nduat ju kesh për mua sot, po qam plas mua? Po qam plas mua? Qa kujtoni ju se doktor vdekja do më thot që me nduan ata të TikTokut kesh për ty, apo ata të Facebookut kesh për ty, apo ata të YouTube-it kesh për ty? Ure s'mu plas fare, e kuptoni? Nuk më plas fare. Po, vetëm mendimi gjykatit suprem, i Zotit, i Krijusit, sepse kur t'jem përballë ati, mendimi i ti dhe mendimi i ndërgjegjes time për balë ti, pra të jam i shqetësuar.
Pra në qofë se unë e di që në ndërgjegjen time dhe në vetdijen time nuk i kam bërë keq kur kujt, nuk i kam bërë dëm as kujt, nuk kam kërkuar dhe as uruar të keqen e kur kujt, nuk kam mallkuar as kënd,